Shade of green. What eyes you have, mommy? Dark green. Wow. Matcha. Matcha. Evan. Matcha. Queen bear. Cat. Dog. How goes dog? No, mommy. Woof woof. Come on. Duck, Evan. Quack, quack, quack. Never saw a real duck. The glasses, hard glasses. Let me Yes. check on Evan. Evan. Woof woof. Oh. And the bunny having a straw. Hello, përshëndetje dhe mirë se vini në tjetër video time. Unë jam Vera edhe kemi filluar fundjavën, është e shtunë. Në fakt fundjavën e kam filluar që në 8 mëngjesit sot. U zgjua Evani edhe mbas Evanit u zgjua me njëherë edhe Bianca dhe kur zgjohen ata të dy bashk, nuk kam punone të vesh në gjumë. Nëse Evani fjeti nga ora 6 e pak e mëngjesit, mirë po unë dhe Mari u zgjuam, kështu që pim kafe. Kem filluar ditën goxha herët. Edhe mbas kafes dola, bëm pazarin, i sistemova, i rregullova, kam bërë një byrek, dhe sapo e kam nxjerr nga furra, kështu që tash e lë hapur që të mos ujtiset. Mos djersitet, nuk e di si. Ka një 2 ditë që më ka ardhur kjo gjëja dhe doja që ta hapja me juve. Kjo është nga Kenwood, është një markë relativisht e mirë. Dhe presupozohet që me këtë unë do gri sallat. Shumë shprehje e lezetshme kjo, do gri sallat, po në të vërtetë do gri të gjitha perimet që unë dua t'i gri, karrota, lakra. Unë shumë e kam marrë për lakra, karrota, kastraveca dhe gjëra të tilla. Dua që t'i bëj të holla fare në mënyrë që t'i kem më të lezetshme, apo në mënyrë që t'i kem më të shpejt për t'i ngrënë. Unë përgjithsisht këtë e kam marrë për lakrën që e bëj sallat, sepse nëse e mbani mend që hoqa një cop tuli nga gishti, edhe që atëherë e kam marrë me shumë frikë ta bëj atë kështu gëzhgëzh, kështu që mendova të investoj tek vetja ime dhe të marr një si puna kësaj. Më ka ardhur ka një 3 ditë, mirë po se unë e kam hapur, e kam parë, mirë po nuk e kam parë me detaje. Jo, po nga që është dhe pasqyra këtu dhe i reflekton të gjitha, kështu që asgjë thjesht do shikoni ato ring light-in. Bashkë me fletat e veta të cilat tregon çfarë qysh tek etj, si mund ta përdorim. Ka ardhur për mendimin tim goxha e sigurt. Është kjo pjesa lart ka dhe diskun e vet. Si është kjo këtu. Shikoni sa lezetshme ka këtë pjesën këtu, që ti e zgjat kabullin sa të duash, dhe pastaj thjesht e fut këtu, dhe ka këtë gominën që ngec, edhe nuk zë shumë vend. Keni parasysh kur bëhen ato kabujt kështu të stërgjatë dhe ta acarojnë nervat? Jo, me këtë jo. Tani shoh ka gjë tjetër këtu brenda? Jo, vetëm kartona. Kështu që e lëm këtë këtu poshtë, edhe këtë këtu, edhe marrim këtë këtu. Tani këtu ka 2 kështu butona para ose mbrapa, 2 nivele shpejtësimi sa duket. Thjesht e rrotullon kështu, edhe hapet në këtë. Edhe qepën, bën dhe brum. Procesin kështu, ku ti e fut perimen këtu, e shtyp me këtë, edhe dalin këtu. Tani, çfarë do bëj është të laj të gjitha pjesët e kësaj që të kemi të lara të pastruara përpara se t'i përdorim, edhe do shikojmë bashkë në përdorimin e parë. Okej, më pëlqen që e përdor edhe si chopper, e përdor edhe si coptues, gërnjëcues, whatever. Përdor edhe për djathin që ta bën shreddit. Edhe të gjitha këto, edhe unë nuk coptoj duart. Kështu që, yes. Këto copat për të tharë janë shumë të mira dhe nuk lën as push, as asgjë. Unë kam goxha kohë që i kam këto. I pata marrë atëherë nga linku i TikTokut, sepse ishte në çmim shumë herë më të mirë. Mirë po, këto janë Minky më duket.
Yes, minki. Tani janë shumë të mira. Tani, harrova t'ja u tregoj. Unë griva këto, po ja, do gri dhe këto të bardhën edhe ta shojmë bashkë. Kështu që vendosim këtë këtu. Tupi. Edhe e ndezim. Prit. Ideja është që më duhet bërë me 2 duar dhe unë tani kam telefonin që po e mbaj një dorë. Po ja, e shty me këtë. Dan, shikoni pak sa e ime bëhet kjo. Tani bëjmë edhe këtë tjetrën. Tupi, se më duket se mësova si ta bëja me një dorë. E shtym këtë me këtë kështu. Edhe me dorën tjetër, zakonisht shtyp këtë. Po me që unë po filmoj me njërën dorë, atëherë e bëjmë kështu. Dan. Edhe, ja. Tani, këtë pjesën këtu e lajmë sërish, të tjetrën s'kemi nevojë normalisht. Tani, i hedhim krip gjëra kësaj. Edhe, ja, e gjitha. Edhe fleta e karotës, shikoni sa e hollë. Very yummy. Do bëjmë një tort të kohëve të enverit me vezë, me mereng. Tani, fillojmë me ndarjen e vezëve të bardhat nga e verdha. 2. Mira është që të sjetet mielli që gjithmonë të krijoj ajër brenda. E vëmë tek furra që e kemi ndesur që në fillim të procesit. Pa filluar mirë procesin, ndezëm furrën edhe e vendosim atje. Vendosim thikën. Thika është e pasër dhe kjo është bërë. E fikim. Mirë mëngjesi nga e djela. Neve sot presim të vinë vllai Marios me familjen. Ka ikur Mario Timari ndërkohë. Ka vënë mishin për të pjekur. Mirë, po duke qenë se është djelë sot, unë përgjithsisht gatuaj të paktën dhe për të hënën. Edhe nëse çdo gjë shkon mirë, nesër do shkoj t'i bëj vaksinën Evanit, sepse e kam zgjatur shumë pa e bërë. Është vaksina 1 vjetorit, edhe ajo frika e budalliqeve që dëgjojmë nëpër internet. Kaloj që unë ta çoj deri Evani 20 muajsh. Ideja është që duhet bërë, plus që me këtë virusin e ri që është shfaqur në Indi dhe dihet që Anglia ka plot indian dhe marrëdhënie me Indin, që do thot kur ka mbi 3-4 avion me Shqipërinë, që sa e vockë në Shqipëria mendonin çik me Indin, që përveç fakti që ka shumë njerëz atje, po është edhe një vend turistik. Edhe nëse çdo vend tashmë është turistik, le të themi. Edhe kështu puna. Kështu që them më mirë t'ja bëj vaksinën se sa jo. Mirë po, Evani është pak me qyre, nuk ka kohë, nuk ka temperaturë, nuk ka asgjë, po ka pak qyre. Edhe me thënë drejtën më ka zënë frika. Kështu që nejse, Evani ka dhe qef çik të rritë si i ngjitur. Edhe ajo që po thoja është që duke qenë se nesër do jem edhe me Evanin në shtëpi, edhe në punë, edhe do i kem pak të vështirë që unë të bëj atë që dua. Ose më saktë, do i kem pak vështirë të gatuaj, edhe e mira është që të kem diçka. Kështu që kam vënë mishin për të pjekur, dhe ndërkohë po bëj edhe një supë pule, sepse siç e thash dua ta kem për nesër. Heq këtë cellin. Nuk kam nevojë të heq pjesë tjetër. E grimcoj edhe në dy pjesë që t'jetë pak më e thjeshtë për të bërë. Këtë e kem vendos në prizë. Ta-ta! Shikoni si e bëri? Okej, unë besoj se kjo është fantastike për mua. Ha, mami? Thank you, Zemra, mami. Did you put everything in its order?
Bravo, me zemër. Thank you, mama me lupi. Ngeci njëra brënda. Aty edhe këtë këtu. Edhe edhe këto. Do you want to tidy up the shoes, të lutem, mami? I know, Evan messed it up, Evan i ngatroj. Të lutem, mami, mund t'i rregullosh, të lutem? A zemër? Po, faleminderit shpirt. 1, 2. Edhe let's try. E shikoni pak se sa e imët është, për mendimin tim. Kjo pajisja është dhe chopper, bën dhe brum, bën dhe gjitha. Unë vetëm për këtë sallatën, po thuaj se vetëm për këtë e nga marrë dhe jam super e lumtur. Enojnë që këtë me kry... Did you tidy up all the shoes, mama? Ha? Uthull mode? Upsi. Kam përdor këtë lëkurën, mi po gjithsesi limoni është I saktë, kështu që It's like mandarins. yeah, it is like mandarin. It's like mandarins too. Lakra duhet shtypur kështu me dorë, në mënyrë që të nxjerrë gjithë lëngjet dhe të pi të gjitha çaj bie këto kripën, uthullën, limonin, të gjitha. Kjo është baza e sallatës dhe në këtë mund të hidhni kastraveca, mund të hidhni domate, mund të hidhni çfarë doni. Unë përgjithsisht preferoj specë dhe pastaj në një ves të zirë dhe kjo është dreka përgjithsisht për mua. Kështu që duke qenë se dua të hedh një specë, do hedh edhe një specë. In a minute. Oh, okay. Spicy. No, my mommy, that's just pepper. It's not spicy, Bianca. No, my mommy. I don't like spicy food, my Bianca. That's just pepper. And it's sweet. She humble. Can you say humble? Humble. Oh, pick it up, please. Humble. Bravo, shpiti mamit. What do I pick up? Oh, that thing. Yeah. Yeah. Why you cut the orange? Mommy, where's your plate? Do you want to eat it like this? Huh? When you eat it like this. Hi, the hick. It's fine. Go. Ndërkohë, mishin e kam bërë, patatet janë në furr, kam bën një supë thash për kalamajt supule shumë e mirë, po bëj një sallatë, do bëj dhe sallatën me qishra, tortë në fund, that's it. Po bëj ca kastraveca për Biancën, dhe shikoni në qik sa të holli pret, fantastike. Supën, të sallatën qishra, qishra, grosh, fasule, që janë në konserva dhe unë I kam thjeshtë për t'i bërë. Mund t'i shtojmë lentils, mund t'i shtojmë kastraveca, mund t'i shtojmë tomate, mund t'i shtojmë djath, mund t'i shtojmë ullinj etj etj. Unë do bëj këto të dyja, ullinj, kastraveca dhe domate. Mund t'i shtosh dhe djath dhe është një vakt super I plot, kështu që po mundohemi të bëjmë kështu gjëra. Kush ka bim në shtëpi, e mira është që lëngun e këtyre mos ta hete po t'ja japi bimëve sepse është një ushqim shumë I mirë. Tani unë vetëm barë kam për jashtë, nuk kam as lula as asgjë për momentin, kështu që ky është një informacion shtesë, juve mund ta përdorni. Lëngu I këtyre është shumë I mirë. Madje, nëse keni parë ato tortat të cilat bëhen pa vezë, eggless cakes, bëhen me lëngun e këtyre. Kështu që e kuptoni, po t'i rrashto, bëhet shkuma, njësoj si veza dhe pothuajse nuk e ndjet fare në shije. Kështu që pullojmë këto të dy, e pastrojmë dhe tani unë gjysmë tasi hodha me qishra dhe gjysmë me grosh, sepse e di që edhe këtë pjesë më të madhe do ta ha vet. Edhe tani vazhdojmë me kjo do shkonte perfekt me kastraveca tushi. Ha mama, did you eat all your cucumbers? Did you like it, mami? Ha? Në guen kafe se kotë së bëra.
që nga këto përdora vetëm gjysmën e tasit, gjysmën e kësaj kanaçes, dhe që ta vë në frigorifer do i mbuloj me këtë qese celofani, edhe ta vë në frigorifer. Edhe t'i vë në frigorifer. Tani përgatisim lëngun që do e hedhim pastaj. Gjysmë limoni, gjysmën ja hodha supës që bëra me salatës, më falni, që bëra me lakër, krip, edhe vaj ulliri. Tani që të shkrihet kripa, edhe piperi nuk shkrihet, po këto. Të punosh në shtëpi me Evanin, e shikoni pak çka ka bërë, është merr. Tmerr. Më ka nxjerr trut. O zot, si është këtu. Unë jam në punë, nuk më kalon fare të punoj. Kam bërë vetëm 2 raporte, sot është gati ora 2 tani, jo gati, por është 2 e 1 minutë. Hajde, se do ikim marrim bubin. Hajde, hectej. Lëviz. Move. Ik. Hajde, dil. Dilo, mami. O, Evan. U shtri për tokë? Si e ngrebë. No baby in the water, they said. Hajde. Edhe kështu puna. S'më kalon fare të punoj. Ndërkohë që të shtëpia kërkon të lodra dhe Jula dhe ca lodra të tjera. Në fakt më donte ky, po shpresoja unë që me londra do hutoheshe. Të njëjtët fëmijë, besoj se e njëjta pak a shumë mënyrë rritjeje, janë kaq të ndryshëm, me Biankën punoja kaq rahat nga shtëpia, nuk e ndjeja fare. I jepja të shgaraviste, i jepja të pikturonte, i jepja të ngjiste stikera, edhe was okay me Biankën. Ky ta merr shpirtin. Përfundimisht. Inshallah s'bie shi. Oh, no, mami, leave it there. Lej atje. Leave it there. Zot shefa, kam edhe një 30 minuta për të ndonjur para se të shkoj të marr Biankën. Tani. Evan sot është në shtëpi, është e hënë, 2 shkurt. Evani është në shtëpi sepse bëri vaksinën sot. Evani është 20 muajsh, edhe bëri vaksinën 12 mujorit. Tani, me thënë drejtën, tani që fola me infermierën, mendoj që kam bërë shumë gabim që kam pritur kaq gjatë. Mirë po dhe unë, ajo napa çunet. Ja ku janë shenjat e para të plakjes, se them kurrizi. Edhe mbaj këtë shallin. E vë kështu. Si nën, si loke. Edhe ideja ishte kjo, unë e kam shtyr 8 muaj, edhe presupozohet që nuk është daq mirë. Ka ndryshuar sistemi vaksinave mbasi fëmia të bëjë 1 vjeç këtu në Angli. Edhe basically deri tani nuk ka qenë kështu. Tani ma shpjegoj nërës dhe pash dhe u futa dhe tek NHS website. Dhe pash që është e vërtet kjo që më ka thënë nërës, normalisht, infermieria. Vaksina MMR-s është ndarë tani në 3 pjesë, që i bie një bëhet 12 muajsh, një bëhet 18 muajsh, edhe tjetra bëhet kur fëmia është 3 vjeç e 4 muaj. Që i bie ajo doza që ka qenë 12 muajsh është ndarë. Mirë po, fatkeqësisht nuk e kanë shpjeguar kështu dhe për këtë lloj arsye unë e kisha shtyr kaq gjatë. E kishin thënë që do bëhet 12 muajsh vaksina e parë dhe pastaj vaksina e dytë do bëhet kur fëmia të shkoj 18 muaj. Që thotë ajo që ishte 3 vjet e 4 muaj do afrohet më shumë dhe do bëhet tani që ishte fëmia 18 muajsh. Dhe unë këtu nuk e doja, sepse mendoja unë me trurin tim që truri dhe zhvillimi i fëmijës, përderisa ka qenë vaksina për 3-4 muaj, nuk mund të marrë një dozë 3 vjet e 4 muaj, nuk mund të marrë atë dozën e 3 vjet e gjysmë, po themi, varja, atë dozën që ka atëherë në 18 muaj, nuk është zhvilluar mjaftueshëm në atë fazë trupi, truri dhe gjithë to. Edhe duke menduar që normalisht sido që të jetë vaksinat kanë metale, janë përbëra prej metalesh dhe ato mund të ndikojnë keq,
Unë e shtyva, mirë po, e vërteta pas ka qenë që unë duhet ta kisha bërë, nuk e dija që doza do ishte e ndarë në 2 doza. Dhe në fakt në website deri vonë në faqen e NHS-it nuk thoshte kështu. Madje dhe infermierja filloi të konsultohej sepse ajo ishte pak e bërlëmsh, le të themi. Mirë po, i bëra vaksinat në të 2 kofshët. Ciao Evani, ciao unë, ciao Mario. Edhe kështu. Evani i shkreti u knaj, se tha, sot e kam mami dhe babi vetëm për vete, se Bianca iku në shkollë dhe kjo u knaj shumë. Nuk e kuptoj që faktikisht Mario po rrinte vetëm sa ta çonim atje të bënde gjilpërat, vaksinat edhe pastaj të ktheheshin në shtëpi, ta sillte në shtëpi dhe pastaj të ikte. Kështu që thank you Mario. Edhe kaq, unë po vazhdoj punën, kam për të punuar edhe një gjysmore, le të themi, dhe pastaj do shkoj të marr Biancën. Pastaj do kthehemi, do bëjmë ca punë të tjera, etj. Jam me fat vërtet që unë dje gatova një çik më shumë, edhe gjithmonë unë të hënën e nis me një supë. Përgjithsisht është supë ule, sepse është e thjeshtë etj, ose supë me qofte, duke qenë se qoftet i kam bërë në shtëpi edhe është e lezetshme dhe ajo pjesa. E sistemova sot, ja. Sot e sistemova të gjitha këto, të tenda kemi vënë pianon. Baba, është dela jo mami, baba. Është. Pip pip. Është makina madhe që po mere? Jo. Është Floppy! Floppy! Haj Floppy, po që me kokë lartë më mami? Bravo. Hey Floppy! Hey! Edhe kështu. Edhe si që po thoja pak më përpara, të punosh nga shtëpia me Evanin, qenka të merë. Me Biancën, Bianca ka qenë shumë e mbarë si fëmijë, punonte, domethënë e luante në mënyrë të pavarur. Ky nuk luan në mënyrë të pavarur, ky do interaction, do të flasi me ty, domethënë. Edhe Bianca vizatonte, e lija një tavolinë, kam pas bler një tavolinë kallçuku të kuqe, edhe tavolinën edhe karrigën e vogël, ulesh atje, vizatonte, ngjyroste, vizatonte, është garaviste domethënë. Ngjyroste, çfarë bënte tjetër Bianca atje? Ngjiste stikera, për stikera Bianca ka pas vdiste domethënë për stikerat. Edhe gjëra të tilla, këto gjëra bëni me Biancën. Ja një pjatë me moll, o zot. Jam larë unë edhe i kam tharë edhe si kam tharë fjalët, prandaj janë kështu. I vije unë Biancës një pjatë me moll, me dardhë, me portokalle, me fruta, çfarë të kishim të stinës, ose rrush, ose shalqi, varet se si ishte stina, hante në mënyrë të pavarur, nuk i hidhte për tokë, ose kishte që i binte në tokë, po e merrte e vinte prapë në pjatë. Edhe nuk e kam ditur asnjëherë vlerën se çdo të thotë të kesh një Biancë në shtëpi. Ja, po e mësoj me Evanin, nga dal. I vura pjatën e mollës ti, tash hajde ta bëjmë si që bëjmë atë. Hëngri 2 feta, pastaj tjetër ti hodhe për tokë. Mos i hidh, s'do t'i hash, mos i ha. Nejse, tani po rinë shikurt, por deri tani më ka këputur. Me thënë drejtën jam çike lodhur, kam dëshirë të flej gjumë. Po s'kemi që bëjmë. Evani ka fjetur nga ora 11:20 deri në orën 12, kështu që ka fjetur një orë gjysmë, po themi, përafërsisht. 1 orë 20 minuta në mëngjes, edhe shpresoj të fle dhe tani që ta vë në karrocë për t'ikur për të marrë Biancën edhe të flej gjumë derisa të kthehemi. Në mënyrë që t'jetë i pushuar. Mamia, që të flasim çike edhe për vaksinë, domethënë folëm për vaksinë, s'kam ç'a them më, por që infermieri atje më tha që jepi doza paracetamoli, domethënë jepi 3 doza paracetamoli dhe pastaj mendoj që nuk do ketë temperaturë, por që ta evitojmë këtë, jepi 3 doza paracetamoli. Unë i dhash 1 dozë mbasi u zgjua Evani nga gjumi, se sa erdhëm këtu donte gjumë dhe qante dhe portiste, ishte shumë e mërzitur.
thua që është shumë mos e egzagjere, po është vërtet e vështirë të punosh me fëmijët nga shtëpia, edhe kur mendoj që tani në fund të shkurtit neve kemi 1 javë fëmijët në shtëpi, unë nuk e di se çfarë do bëj. Përfundimisht. Evan, ç'a bën ti më? Ç'a po bën? Ç'a po bën ti më le? O byçi, ç'a bën më le? Ja më jati. Aty është vendi që flej gjumë Evani. Ky është nursing pillow, sepse unë vazhdoj të jap gjë akoma Evanit. Deri kur nuk e di, mos më pyesni, ju lutem shumë. Edhe Evani ka qef të flej çik lart, edhe gjysmën e trupit e mban jashteg, bysën basically e mban poshtë. Edhe ajo është napa që flej gjumë, kjo këtu. Edhe pastaj mbulohet me batanie, ndërkohë që unë kam lënë bluzën time gri aty për të ndërruar pasaj, çorapet e kuqe që i ka vendos vetë Evani atje. Kjo është batania që kam vendosur, se ma bëjnë kalamajt në atë tapetin të merë. Edhe prandaj ka ndonjë kështu i bardh akoma, do të thënë kështu gri e hapur. No, mami, atë ka mami zemër, mos i hidh të toka, no. U knaqe tashi? Ha? Opsi, bum koka? A Evan, bum? Ika se pun.